Pas interpër për prokreu në policisë së shtetën në parlament, kreministri Edi Raman bajti mbledin e titër adës me kabinetin qeveritarë ku miratoj një sërë vendimës dhe projekt ligjesh. Qeveria ka vendosur në mbledin e saj rishpëndarën e fondeve në bucejën e vitit 2013 miratuar për Ministrinë e Shëndecis. Vendimit synonë rishpëndarën e fondeve në nërmjet disa programeve për në bucejët o Ministrisë Shëndecis për të realizuar disa investimet rëndësishme dhe të domostoshme Sibleria a riparime të aparaturave të rëndësishme spitalore, lampë për skanerin e spitalit të korcos, ndërtim bunkeri për instalim, akseleratorin në qësut, to e të, të tjerë. ndërka qeveria ka vendosur rritjen e pagave për personelin njëksor, mes atërish me rreth 4%, konkretisht për 2100 njëk dhe informier të sistemit të, të ministrisë të shëndecis dhe spitalit u shtarak të forcave toksore. Qeveria vendosi gjithashtu pjesmarin në servitjen shumë kompshe, të një kompanija komësorie të komandës së forcës toksore dhe të një toke të policisë ushtarake të forcave të armatosura në qëndrën e bashkuar në tërkomtarit të gëdi shmëris në Gjermani, në Hohem Fels, Gjermani. Ndërka ishë në mbledi kërë ministri Rama në kërkuar antarve të këshillit të ministrave të kushtojnë vëmundit të veçan situatës në zonat e prekura nga moti i keq dhe të marrin të gjitha masat e nevojshme për që në gëdi shmërit të banorve dhe nevojave të tyra.